të kombëtari e Brazilit, ndërkohë sa i përket Benzemas, janë shumë pista në fakt se ku do të shkojë francezi, edhe pse janë ofruar shifra maramense. Arabia Saudite mbetet me përfolura, në fakt gjithë lojtarët të cilët kanë bërë mirë në Europë, mund themi që prej largimit të Cristiano Ronaldos, por edhe përpara tij, por kalimi i Ronaldos drejt Arabisë Saudite arriti një nivel shumë të lartë, duke qenë se ishte një nga lojtarët më të mirë që ka histori e futbollit, pasi para tij kanë shkuar dhe lojtarë të tjerë. Ndërkohë edhe Lionel Messi po ashtu që e mbylli karrierën me Paris Saint-Germain mbrëmjen e shkuar, aty ku u shpallën kampion, siç e ndoqëm edhe në material, dhe Arabia Saudite mbetet pista kryesore për të dy. Po ashtu edhe Major League Soccer, futbolli amerikan, por jo rugby, futbolli normal, pasi të dy, siç thon futbolli amerikan, kanë ekipet cilat janë të interesuara sa i përket shërbimeve, madje më tepër për Lionel Messi, pasi për këtë të fundit pritet një kthim ose në Barcelonë ose Arabia Saudite, dy janë këto, mund të themi, burimet më të besueshme që bëjnë media për këto destinacione, ndërkohë për Benzema me shumë mundësi do të bashkohet skuadrës së Al Ittihad në Arabinë Saudite. Janë disa skuadra pra përveç Al Nassr, e cila ka bërë të mundur transferimin e Cristiano Ronaldos pak muaj më parë. Ajo që ka vlen të përmendet është se ka dhe skuadra tjera, të cilat Al Ahli apo edhe Al Ittihad, të cilat janë skuadra që konkurrojnë për të shpallur kampione dhe kanë hedhur syt drejt Evropës. Normalisht, Karim Benzema pas 14 vitesh duke i fituar të gjitha, nuk e dim, nuk kishte më se çfarë fitonte tek skuadra e Realit Madridi, pasi ka arritur gjithçka. Për dhënë ai mund t'jap, edhe pse është në një moshë se zgaboj 35 vjeçare, por për të fituar trofej ka provuar gjithë. Për të fituar topi arti, i cili në aspektin personal dhe në trofet individual është trofeu më i lakmuar, trofeu, domethënë që aktualisht rekordmen është Lionel Messi dhe pasti Cristiano Ronaldo, por mund të themi Arabia Saudite tani shkryer në një destinacion, rreth 400 milion euro shkojnë në pagesë, mund të themi vjetore për 12 muaj, qoftë për lojtarë si Benzema apo edhe ndoshta diku më tepër për Lionel Messi, por kjo mbetet për të parë se çfarë do ndodhë ajo, çka tashmë jo është financiarisht më shumë. Padyshim, është kompeticioni, mund të themi, është një ligë që niveli i futbollit atje është i ulët, duke parë jo vetëm kombëtarin e Arabisë Saudite, por edhe nivelin që ka pasi ka lojtarë nga Europa, por kryesisht deri përpara mund të themi 4 apo 5 sezonesh, të gjithë lojtarët që ishin aty ishin lojtarë kryesisht nga Azia, lojtarë që kanë luajtur në kampionatin brazilian, po me kalimin e disa prej emrave, po ti shohësh të gjithë lojtarët që kalojnë në Arabinë Saudite janë ata të cilët e kanë mbyllur në një farë mënyrë karrierën, edhe pse kanë luajtur futboll profesionist, por e kanë mbyllur duke qenë se kanë kaluar në një moshë deri diku mbi mesatare me lojtarë që largohen në moshën 34 apo 35 vjeçare, edhe pse Ronaldo ka shkëlqyer aty deri 38 vjeç, ka bërë mirë. Mire, Niko, do të na bashkohet në një lidhje Skype edhe kolegu Alfred Guraj. Alfred, përshëndetje, faleminderit që jemi së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Jemi duke folur në fakt për transferimin apo për largimin e Benzemas nga Real Madridi. Cili ka qenë roli i tij në dekadën e fundit në Real Madrid? Atë ju përshëndes edhe unë. Në fakt, lajmi i ditës ka qenë pikërisht zyrtarizimi i largimit të Benzemas nga Real Madridi, një futbollist i cili ka thyer çdo rekord, siç e theksoi edhe kolegu Gabaj pak më parë. Nuk kishte çfarë të fitonte më te Real Madridit, 25 trofe, një rekord, lojtari i dytë sa i përket shënimit të golave, pasi rekordin mban nga Cristiano Ronaldo, gjithashtu edhe një numër shumë i lartë prezencash me fanelën e Realit të Madridit, 14 vite me fanelën Los Blancos, një futbolist i cili duhet teksuar se u rrit te ky ekip, jo vetëm si futbolist, si profesionist, por edhe si njeri, pasi ka shkuar tek Real Madridi vetëm në moshën 21 vjeçare kur u transferua nga ana e skuadrës së Lionit. U dhoqi këtë ekip në shumë suksese me largimin e Cristiano Ronaldos, u mendua se tek Reali le ta themi do të mungonte ai lojtari lider, por një rol të tillë mori pikërisht Benzema dhe në fund edhe francezi ashtu i shoku i tij skuadrës ka vendosur që të largohet dhe me shumë mundësi edhe destinacioni i ardhshëm për karrierën e Benzemas do të jetë pikërisht Arabia Saudite, e cila është thyer në një vend le ta themi një tokë premtuar për shumë futbollistë të cilët në Europë janë duke mbyllur karrierën e tyre, përveç Benzemas, kolegu Gabaj përmendi pak më herët edhe mundësinë për transferimin e disa emrave të tjerë të mëdhenj të futbollit evropian dhe botëror pikërisht në Arabinë Saudite si Messi, por ndërkohë do të përmendja edhe emra të tjerë si Jordi Alba, Busquets apo Luka Modric, të cilët e kanë mbyllur karrierën e tyre në Europë me ekipe si
Barcelona apo Real Madridit. Natyrisht Arabia Saudite është kryer aktualisht në tokën e premtuar, siç e theksova, ashtu siç ka qenë në Kina përpara disa vitesh. Kujtojmë kampionatin kinez që bëri të mundur transferimin shumë ekipe të kampionatit kinez, bën të mundur transferimin e disa emrave të mëdhenj, sidomos emrave të futbollit brazilian si Hulk apo Oscar apo Talisca, por që urojmë që të pak dhe në Arabia Saudite mos të jetë një kampionat si që është shëndëruar tashma i kinez, ku kjo fama e madhe le ta themi zgjati fare pak vite me futbolistët cilët, unë si që i përmenda Hulk apo Oscar, që shumë shpejt vendosën të riktheshin në vendlinjen e tyre në Brazil, apo se jo edhe në Europë. Natyrisht që një kampionat si Arabia Saudite deri pak vite më parë nuk njihej as pak, por mori një emër të madh dhe një vëmendje të paktën të tifozëve në Europë.